Turqi. Shkojmë. Na kena për Turqi me marrë me. Veç pak, hajtë që se unë e foli. Unë e foli, basi. Xhemajl, na ty të rrit nera shumë që ki bo për neve, faleminderit shumë, je njeri bujar, fisnik, na krejt e dim atë punë. Jem diçka, po. Na kemi vendos, masi që nuk po mundem me shku krejt në Turki, sa do i dhemshëm koft ky vendim për do e do, kena vendos mos me shku asnjë hiq, as unë, as Luli, as kërkush. Për me a? Po për vallaj. Eu. Eu, eu. E bro? Ha. Zgate? Ja me bo. Bravo bre! Bravo bre! Bravo, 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 bravo! Po që si kolektivi po du bre! O e di që onër e kum po me kriju kësi shoqnije. Të gjithë për një e një për të tonë. Bravo bre ju kuft! Tash unë e kom një lajm edhe ma të mirë për juve. Jo gjashtë bileta, po shtatë. Po? Qysh? Veç kom desht me ju provue. Krejt po shkojna. Po shkoj? Po të kom thonë, Hajde! Rocka mandolinën! Bjeri, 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 qyteti!